Opozita është e vendosur në pjesën e saj që çdo parim i Komisionit të Venecias gërm më gërm dhe pikë për pikë do implementohet dhe pra do çështje për cilat i kanë ngritur, pra kanë kaluar një pjesë e çështjeve teknike do të diskutojnë edhe në ditën e vijme. Optimizmi i mbrëmjes së 23 marsit për miratimin e reformës në drejtësi është harruar e dy kampet politik. Nuk po arrin të gjejnë gjuhën e përbashkët për të rinisur dialogun në komisionin e posaçëm. Në seancën e sejmës, socialistja Valentina Leska ju drejtua kryetarit kuvendit Ilir Meta, që çështja e mandatit të saj të shkojë në gjykatë kushtetuese. Ndërkohë që gatishmërinë për të përballur me gjykatën e ka shprehur edhe socialisti Rakif Suli, duke nisur kështu plotësimin e kërkesave të Partisë Demokratike për reformën në drejtësi. Por pavarësisht kësaj, ende nuk ka një lëvizje konkrete nga palët për zhvillimin e situatës e rinisjen e punës për ndryshimet kushtetuese. Kërkesa e zonjës Leska, i drejtuar kryetarit kuvendit, ende nuk është futur në procedurë parlamentare dhe nuk është e qartë nëse ajo do të votohet e njëjtën e ardhshme. Por burime pranë Partisë Demokratike shërojnë se opozita rikthehet në tyezën e reformës sapo parlamenti të miratojë dërgimin në kushtetuese të mandateve të dy deputetëve socialistë. Zhbllokimi të ngërçit nuk i shërbeu as letër këmpimi mes liderit të mazhorancës Edi Rama e atij të opozitës Lulzim Basha për një takim që akoma nuk dihet nëse do të realizohet apo jo. Por opozita shëron se pas zbatimit të vendimeve të gjykatës kushtetuese, puna për reformën në drejtësi do të rinisë me shqyrtimin e çështjeve të ngritura nga opozita në lidhje me paketën kushtetuese. Brenda 24 orëve të mërkurën e kaluar, komisioni arriti të zgjidhë 5 nga 11 kërkesat e Partisë Demokratike në lidhje me reformën drejtësi: Byron e Hetimit, Këshillin e Emërimeve, Gjykatën Kushtetuese, Gjykatën e Lartë Administrative e Tribunalin. Ndërsa kanë mbetur pa u zgjidhur çështja e prokurorit përgjithshëm, mënyra e zgjidhjes së anëtarëve në Këshillin e Prokurorisë atë gjyqësor, çështja e inspektorit të lartë të drejtësisë dhe procesi i vlerësimit të gjyqtarëve prokurorëve.